Përshëndetje, nderë e respekt, deri në për ulje për ju, familjet e herojve, dëshmorve dhe martirëve të kombit shqiptar. Përshëndetje për ju, invalid, që pjesët e trupit i latë në për istikame. Nderim për ju bashkëluftar e veteran të së lavdishmes ushtri Çlirimtare e Kosovës. Përshëndetje ekskluzive për drejtuesin e luftës dhe paqes, George Washingtonin e Evropës, zotin Hashim Thaçin.
Përshëndetje për generalet e së lavdishme së ushtrisë lirimtare të Kosovës, Samil Ushtaku, Isni Shabani, Jetullah Geci, Gani Thaçi, Florim Rustemi, Gjavit Nuraku, Pal Mirdita e Fabian Veseli me trimat e lugut Drinit, përshëndetje familje Imeri, falënderit komandant Fadil Imeri që na bashkove sot këtu. Për të gjithë ata që ranë në mbrojtje të etnisë shqiptare, lutim për një minutë nderim. Lavdi. Jemi bashkuar sot këtu në Uzdrimin Plak, që 2000 vjet ky vend dhe kjo tokë atë dheut i ka dhënë burra e trima me nam e fam. Në luftën e fundit në patronatin e selavdishmes ushtrisë lirimtare e Kosovës në vjeshtë të vitit 1997, këtu filluan celulat e para të ushtrisë lirimtare të Kosovës për Uzdrim e Rrethinë. Në këtë kull nisi e këtu filloj. Këtu vinin e shkonin djemët e rinj që ishin të gatshëm të benin vdekjen për adhle. Me pas, në këtë kull u formua një siti zala me komandant Fadil Imerin. Këtu nisi e nga këtu filloj mobilizimi për Jashanic, Kërnic, Shtupel, Lugdrin, Shushic e shumë fshatra tjera. Kjo kull ishte stre e vend jatak i shumë trimave. Këtu gjeten buk, bes, barut e shumë. Kjo kull ishte hapur 24 orë për trimat e liris. Sofra çdoherë ishte e shtruar me buk, kryp e zemër. Këtu shëruan plagët dhe morën ndihmën e parë shumë të plagosur ushtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, po i veqoj agushët e sanishtës. Kjo është kulla e Fadil Imerit, një komandant e drejtues lufte. Fadili me vllazni dhe shokët që i kishte për rreth, ishte të merë për armikun. Për asë një qasë nuk undan nga betejat, nga istikamet dhe vijat e zjarrit. Në këtë kull ishin morën frymëzim, ideal, morën besë e barut, edhe herojt e Kosovës, Arben Haliti, Fatmir Hoti, Avni Zhabota, Kol Mirdita, Muhammed Musliu, Nazmi Gashi, Shaban Salihu, se bashku me babë, vlazën e djemë. Në këtë kull janë marrë vendime me shumë rëndësi për luftën e lavdishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Komandanti i këti vendi, një djalosh shtatë shkurt, e shpatull gjerë. I heshtur ishte, por i heshtur eshte dhe sot. Por për të flasin luftrat, betejat e tina që i zhvilloj kudo në këto anë, për të flasin shokët e tij të idealit me pejtetin me të lartë. Bislim e Gjemajl Imeri ishin dy veteranët e kësaj lagje, ishin frymëzim e ideal për trimat e lirisë. Ushtria lirimtare e Kosovës lindi në mëngjes, urret deri në drek. E me njëherë pas drekës doli dhe zuri prita në laushën lapushnik. Ushtria lirimtare e Kosovës lindi aty ku e kishte edhe djepin. Lindi në drenicën e legendave. Me pas u përshëndet dhe u përqafue nga imbar. Ftojmë me një fjalë rasti para jush presidentin e Republikës Kosovës, zotin Hashim Thaçi.
I nderuari kryetar dhe general Samir Hushtaku, faleminderit fatit që na ki bashkuar në këtë manifestim, të nderuar ju general, veteran, bashkëluftëtar, familje dëshmorëve, invalid të luftës, të gjithë të pranishëm, ju qytetar të Uzdrimit me rrethin, edhe për mua si bashkëluftëtari juaj, është një moment i veçantë, edhe i kujtimit për të kaluarën, por dhe i krenaris me Uzdrimin e ri, me Uzdrimin e së ardhmes, me vendin e rezistencës, e bastionit dhe fuqisë e ushtrisë lirimtare të Kosovës, vendit që ishte burim i frumëzimit për liri, për qlirim, për shtet, vendit që u bashkuan të gjithë, pa dallim, në istikomet e luftës kundër policisë dhe ushtrisë serbe. Prandaj sot jam këtu edhe si bashkëluftëtari juaj, edhe si presidenti vendit, për të treguar respektin për luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, për gjithë ata heroj që dha kjo trev, Uzdrimi me rrethin, heroj të kombit, për gjithë atë rezistencë të jashtëzakonshme, sepse këtu çdo shtëpi ishte shtabi ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe çdo qytetar në një formë, a formën tjetër, me pushtë në dorë, po duke ndihmuar në rrethana tjera, ishin ushtarë, luftëtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, kështu që në bazë asaj përpjekje, sakrifice, arritëm që të qlirojmë Kosovën për të mos u rikthyer kur më Serbia në Kosovë. Sot, jemi vend i lirë, jemi vend i pavarur, jemi vend që po zhvillohet, dhe vetë edhe nëse shohë këtë ndryshime edhe në Uzdrim, edhe në gjithë këtë rrethin, dëshmo se rrugtimi ynë për zhvillim, për progres, për një jetë më të mirë, për antarësimin e Kosovës, NATO dhe në bashkim evropian, janë procese dhe rrugtime të pandalshme. Kështu që edhe sot, mesazhim, që shka qenë edhe në luft, është që të qëndrojmë të bashkuar në rrugtimin tonë të përbasht me njerëz të cilët i kemi pasur dhe i kemi me vlera dhe standarde që i prezentojmë, dhe tjeni të bindur se të bashkuar do të kemi suksese të reja edhe më të fuqishme për konsolidimin e shtetit, për forcimin e shtetit tonë dhe natyrisht të realizojmë aspirata që ne ndrojmë, që kanë ndruar të pare tanë e që ne kemi, që i kemi shëndruar në realitet, e kemi shëndruar të pamundrën të mundur, tash rrethonat jenë me të lehta, tash edhe njëherë të bashkuar dhe të jarim të gjitha. Ju falenderoj shumë, lavdi dëshmorëve të kombit. Me një fjalë, paraqitet para jush, komandanti i zonës operative të Drenicës, general Sami Hushtaku. Ta ka bo presidenti general. Faleminderit shumë, edhe pse unë nuk e po ta ndërmend me folë mas presidentit, edhe po më duket nuk është asë rrugës, me gjithat, po du mi falenderu familjen Imeri, juve bashkëluftëtar, invalid, veteran, familje dëshmorëve, president, respekt për Dani Tulla, Saitin, komandantin e brigadës 111, edhe shumë shok dhe bashkëluftëtar tjerë. Tha dhe presidenti, pa lufte në ushtrishtin të Kosovës, me siguri që ne nuk ishëm sot këtu, me siguri që edhe Kosova nuk ish e pavarur, nuk ish as ekonomi, as rrug, as zhvillim, po falë luftës në shtishtin të atë Kosovës, falë dëshmorëve, invalidve, të cilët dhanë gjithçka nga vetja, sot jemi këtu. Unë menoj që ju bashkëluftëtarë, qytetarë të këti lokaliteti, edhe Drenica, po edhe Kosovës,
që ja kemi obligim bërç që t'jemi bashk, t'jemi unik dhe t'i kalojmë edhe këto sfida që nuk janë të vogla për Kosovën dhe sidomos për ushtrinë qendrore të Kosovës. Don gjithçka që ka ndodhur sot, që ka ndodhur dje dhe që po ndodh sot, është një luftë e pa kompromis e armiqve të shtetit të Kosovës, po edhe të ushtrisë qendrore të Kosovës. Unë kam bindjen që Serbia nuk ja fal ushtrisë qendrore të Kosovës, nuk ja fal let aja që ka ndodhur sot këtu, e kemi larguar nga ky vend. Dhe unë mendoj që Serbia gjithmonë na ka hije dhe me siguri që për çdo kohë ka me na ndjek për mas. Unë mendoj që një pjesë shqiptarëve s'ja kena bërç, s'po ku ato që nuk janë të vërteta me dorë dhe me shpif. Edhe një herë po du mi falendru familjen e Meri dhe juve që jeni sot këtu me neve. Falendej shumë. Në emër të organizatave të veteranëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës Dega Skënderaj, ftoj përfaqësuesin Florim Rustemi. Të nderuar banorë të fshatit Ozrim, i nderuari Presidenti i Republikës Kosovës, Zotri Hashim Thaçi, i nderuari Komandanti Zonës Operative, General Samir Ushtaku, i nderuari Komandanti Brigadës 112, Zotri Idhulla Geci, të nderuar veteran, invalid dhe familje të dëshmurve, të nderuar bashkëluftarë. Organizata e veteranëve të luftës Dega në Skënderaj mori vendim për vendosin e kësaj plake edhe ku do plakave tjera në Drenicë për ku dribëdhënjen gjatë kohës e luftës të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kjo plakë që po zbulohet sot ka një vlerë të madhe, sepse në këtë kullë janë marrë vendimet e mëdha nga General Komandant të luftës së lavdishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Duke ju falendëruar babait të Fadilit, Gjermaj Limirit, i cili kullën e vetë e kthej në bazat të UÇK-së, ku shokët e Fadilit i priti dhe i srehoj në çdo kohë dhe në çdo vakt. Me vendosin e kësaj plake për kujtimore, shtohen dhe rritën vlerat e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Vendosja këtyre plakave, ku do në Kosovë, pashtu dhe në Drenicë, u tregojnë brezave të rinin se këtu në Drenicë dhe në Kosovë ka pasur luftë të drejtë dhe të pastër në mbrojtje të Kosovës, gjithëherë ka qenë ushtrisë lirimtare e Kosovës. Çdo tentim i një llosi së ushtrisë lirimtare të Kosovës nuk do të zë vend në asnjë gjeneratë dhe asnjë brez. Gjithëherë gjeneratat e ardhshme do të jenë krenare me ushtrisë lirimtare të Kosovës. Lavdi dëshmorëve të kombit tonë, mirënjohje dhe falënderim për familjet që shtëpitë e tyre i kthyen në bazat të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Nderim dhe mirënjohje për luftëtarët e lirisë dhe familjet që i dhanë pa kursim mbështetje ushtrisë lirimtare të Kosovës. Urime, plaka, familje i Meri e Gzofshi, me respekt organizata ushtrisë lirimtare të Kosovës Dega në Skënderaj, me kryetar Emin Lati. Faleminderit. Keng kushtuar kësaj kulle legendë, me nam e famë. Këndon rapsodi i mirënjohur Bajram Haliti.
trimi o djemaz gana, kujmaj tu shketon e franizie, si zakon me shqiptarie, u që ke jaja nilse bashku, rezo gjaku kule lash, mirja rujti por strimi bilak, të belke ku kanë bar, as mi shkallën mos me i lan, dir kreshinike ku knoj lahuka, përshëndet të pranishmit në emër të familjes Naim Musliu. I nderuar president i Republikës Kosovës Zotri Hashim Thaçi, i nderuar kryetar Samir Ushtaku, general Jetullah Geci, Jusni Shaboni, Said Jashari, Kani Faqi, të ndëruar antarë të shoqata avtala nga lufta ushtrisë lirimtare të Kosovës, të ndëruar luftëtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të ndëruar bashkëfshatarë, të ndëruar pranishëm. Me lejoni që në emër të komandantit Fadili Meri, dhe në emër të fshatit të Zdrim, ju falenderojmë gjithve për kohën që keni gjithë në nderoni në zbulimin e kësaj plakët përkujtimore, e cila paraqet një copës të historisë e lavdishme të popullit tonë. Urojmë që tubimet tona të ashme të jenë gjithmonë në shërbim dhe përkujtim të të kaluarës sonë të lavdishme. Gjithashtu, urojmë që e kaluar ajo në lavdishme në përcjell me një të arme të ndritur të popullit tonë. Ne nuk dyshojmë që arma të tjetë, që armja të tjetë e tilë, duke marë për pas angazhimin e atyre që organizuan dhe fituan luften që sjellën pavarësinë e Kosovës, që e transformuan Kosovën nga një vend i prapambetur në një vend modern. Të nderuar pranishëm, populli jonë ka kalu në përsfida gjatë historisë, të gjitha i ka kalu me sukses. Edhe këto peripecit edhe sfida dhe kove të fundit, pa dyshim që do t'i kalojmë dhe do t'alim faqeparët. Edhe jërë, faleminderit gjithve për pjesëmarrje. Zbulimin e kësaj plake, pranë kësaj kullë kala e bejnë. Hashim Thaçi, president i Republikës Kosovës. Sami Lushtaku, komandant i zonës operative Drenicës.
Jetulla Geci, komandant i brigadës 112 Arben Haliti. Isni Shabani, komandant i brigadës 113 Muj Krasniqi. Bislim Imeri, plaku i maleve 88 vjeçar që sapo e dërguam për në spital nga ky vend këtu, i cili për asnjë moment nuk u ndon nga djemt e uqetes. Ishte pushk e fort e këtyre anëve. Fadel Imeri, komandant i këtyre anëve. Flakadan Imeri, pinjoll i kësaj kulle. Dhe Pal Mirdita, përfaqësues i Logut Drinit, komandant Hasreti, siç i thot Samuel Ushtaku. Hajde urdhnoni. Urime e trashigofshi dhe e bajshi mener familje Imeri, Ozdrim dhe mbar Drenica. Të ndëruar të pranishëm, një koktej e ka organizu familja këtu në qadër. Ajde zoti president se jenë shpitone priju mosës. Thank you.